Një jehon që valzon natën vonë në për rrugat e qytetit tonë. Poeti i mjerimit Migjeni u përkujtua sot në 112 vjetorin e ditë lindjes përmes një aktiviteti me nxënës të ciklit 9 vjeçar, organizuar nga Drejtoria Ekonomike e Kulturës dhe Muzeu Historik i Shkodrës në mjedisit e këtij të fundit. Drejtuesi i Muzeut Sokol Parmeza thekson rëndësinë e aktiviteteve të tilla në ndërim të figurave historike të qytetit dhe siguron se edhe në vazhdim do të organizohen veprimtari të tilla. Trupën e re drejtuese të institucionit të kulturës Shkodër, po edhe brenda vizionit për rivitalizimin ekonomik urban të Shkodrës, sigurisht shprehja estetike dhe trashëgimisë sonë kulturore do të përbëjnë një prioritet të punës sonë. Dhe në këtë rast, kontakti me nxënësit e shkollës publike Dituria përuron një platformë të tillë të rinovuar tashmë për rolin e institucioneve kulturore në prezencën e tyre në psikikën dhe emocionin si thoshte të gjithë shtetasve, por në rrallë të parë brezit të ri. Ky aktivitet shënon përurimin e një vizioni të tillë për popularizimin dhe mbështetjen dhe absorbimin përthithën e këtyre vlerave. Pjesa aktivitetit ishin edhe interpretimet e vargjeve të Migjenit përmes disa prej aktorëve të teatrit, ndërsa pjesë e tij ishte edhe ekspozita në katin e dytë të muzeut me 18 vepra të poetit të përkthyera në 6 gjuhë të ndryshme.